gënjeni sistematikisht dhe nuk i qëndroni as fjalëve tuaja, është që thoni s'ka një vendim të Këshillit Bashkiak. Ja ku e keni vendimin e Këshillit Bashkiak, prandaj thash, është shumë e rëndësishme që unë të betohem se vërtetë. Ju lutem se po flasim për dy gjëra të ndryshme. Ka një vendim të Këshillit Bashkiak në datë për cilën çështje, po. Po tani a më pyetot? Po pra po ta dëgjoj se s'po. Më pyetot. I cili vit është ky vendim? Po. Më pyetot dhe that. Zonja Felaj mos ndërhy në dëshmi. Më pyetot dhe ju thash, ja ku është vendimi Këshillit Bashkiak? Ja ku është, ja ku është. Ju lutem citojeni pak vendimin e Këshillit Bashkiak, ju lutem se nuk dëgjoj. Edhe ti e di atë. Edhe një herë. Me qetësi. Po ju them, i jam përgjigjur një shkresë të Ministrisë së Mjedisë dhe them, në përgjigje të shkresës suaj në lidhje me kërkesën për miratimin e vazhdimit të procedurave koncesionare me objekt ndërtim landfilli incinerator dhe rehabilitimi vend depozitimit ekzistues në Tiranë, ju bëj me dije se në bazë të këtij studimi, pra Bashkia e Tiranës nuk flas kur për qarkun. Dhe ajo që po ju them me shumë qetësi është që më keni vënë atributet që nuk i kam. Unë e kuptoj. Zoti Lia, po qëllimisht çështjen. Po si, po e ngatroni qëllimisht çështjen. Po nuk funksionon ajo që bën. Nuk funksionon fare ajo që po bën. Nuk më lut përgjigjem. Nuk funksionon fare. Ne mund të bijem dakord që nuk bijem dakord. Keni sur një sër për këtë çështje. Ne mund të bijem dakord që nuk bijem dakord. Po do të dëgjojmë njëri tjetrin. Mund të bijem dakord. Ti mund të bësh pyetje, po jo përgjigjet e mia. Ushat lutem. Mund të bësh pyetje, jo përgjigjet e mia. Zoti Veliaj, të lutem. Është e pandershme kjo që bën. Po e drejtoj në mënyrë pandershme këtë pozicion. Zoti Veliaj, me qetësi. Më lexoni pak vendimin e Këshillit Bashkiak. I përgjigjem. Më lexo vendimin e Këshillit Bashkiak. Ju lutem. Është e pandershme kjo që bën. Më lexo vendimin e Këshillit Bashkiak. Mos tjetrin të dëshmoj. Mos bëj si viktimë se nuk je viktimë. Më lexo vendimin e Këshillit Bashkiak. Po të jetë për përballjet tona, unë të kam mundur në gjyq dhe je dënuar për shpifje. Je dënuar sistematikisht për shpifje. Zoti Veliaj, të lutem, më cito vendimin e Këshillit Bashkiak. Je dënuar për shpifje. Më lexo vendimin e Këshillit Bashkiak. Më lexo vendimin e Këshillit Bashkiak. Thoni që nuk ka vendim të Këshillit Bashkiak. Më lexo, të lutem. Ja ku e ke vendimin Këshillit Bashkiak. Po. Çfarë numri është? Këshilli Bashkiak 28/9/2017 dhe Këshilli thotë në lidhje me këtë. Çfarë vendimi që ti referohemi dhe ne për çështjet e administrimit? Unë në dallim nga ju, po, vi përgatitur, nuk sajoj dhe nuk dëgjoj Monikën televizor dhe bëjmë gazi botës duke thënë ka folur në emër të Qarkut, s'kan folur në emër të Bashkisë. Të lutem, më lexo emrin e vendimit. Po ju them edhe një herë, vendimi Këshillit Bashkiak numër 106 datë 28/9/2017 ngarkohet kryetari i Bashkisë së Tiranës për zbatimin e detyrimeve të angazhimeve të parashikuar në këtë vendim dhe në nënshkrimin e akteve të nevojshme në zbatim të tij. Sapo ju ran, një sekondë. Do më lësh të mbaroj. Do më lësh të mbaroj se kjo që bën është e padrejtë. Pra sapo provova. Nuk dëgjojnë nëse është e hapur kjo. Po përgjigjesh. Sapo ju provova. Spari që kanë folur në emër të Bashkisë dhe ju ra ajo legjenda urbane që pas kanë folur në emër të Qarkut. Sapo të provova që kam një vendim Këshilli Bashkiak. Sapo të provova që i jam përgjigjur në emër të Bashkisë dhe jo në emër të Qarkut dhe me qira fjala, me që ju kam koleg të Partisë Demokratike, po ju lexoj që të njëjtën shkresë ka çuar Isa Saka i Kavajës. Pse merrni vetëm shkresën time? Patjetër, do ta administrojmë dhe Isa Saka. Ju lutem. Do më lësh të mbaroj përgjigjen. Patjetër. Po, të ju duhet më lësh ta mbaroj. Është e pandershme kjo që më ndërpret non-stop. Isa Sakja thot, Bashkia Kavaj në përputhje me kontratën e koncesionarit, datë 31/8/2017, për ndërtimin landfillin incinerator dhe rehabilitimit vend depozite ekzistuese në Tiranë dhe prodhimin energjie elektrike në mënyrë të parevokueshme dhe pa kushte, pranojmë dhe deklarojmë se Bashkia Kavaj është vënë në dieni dhe ka pranuar dhe ka kuptuar të gjithë të drejtat dhe detyrimet që dalin nga kontrata dhe anekset e saj për bashkinë dhe sa më sipër. Bashkia Kavaj e Partisë Demokratike, Isa Saka, angazhohet, unë them vetëm, jam në parim dakord me studimin. Ky mavria shkon në detaje dhe ky thotë, të lutem mos ofendo njëri, të lutem. Detyrimet. Mos ofendo njëri këtu në komision, të lutem. Të lutem. Duke përfshir, mos ofendo njëri, lexo dhe mos komento. Duke përfshir. Polema se ju ta donit nuk e linit të pakandiduar të nësë. Të lësh të komentet, lutem të shi. Angazhohem, të lutem, të mbaroj shkresë. Fokusohu këtu. Jam fokusuar. Isa Saka, pra unë
në emër të bashkisë me 1 milion banor, them vetëm jam parimisht dakord dhe pastaj kalojnë këshill bashkiak. Ky pa e kaluar në këshill bashkiak thotë, angazhohemi për të gjitha detyrimet që rezultojnë si të tilla për bashkin Kavaj, duke përfshirë po pa u kufizuar në kryerjen e të gjitha pagesave për depozitimin dhe për punimin e mbetjeve, sipas çmimit 29 euro për ton pa TVSH dhe konform aneksit për katës për gjatë gjithë kozgjatjes së marrëveshjes ose çdo çmimi të modifikuar konform dispozitave të kontratës. Ne angazhohemi për të kryer të gjitha veprimet dhe të përmbushim të gjitha detyrimet që rezultojnë nga kontrata, përfshirë gjithashtu pa u kufizuar në asistencën për procedurat e lidhura me ndërtimin dhe funksionimin e veprave si janë definuar në kontrat, proceset e shpronësimit, do bënde ky shpronësim në Tiranë nga Kavaja, imagino, dhe angazhohemi duket kur bëhen letrat pa i lexuar fare. Dhe angazhohemi të shmangim nga çdo veprim që shkon kundër dispozitave të kësaj kontrate, frymës dhe anekseve të kontratës. Tani, e vetmja gjë që unë them është bijem parimisht dakord me studimin. Ndërkohë, zeli i përfaqësuesit Partisë Demokratike që ju posaçërisht nuk e përfshini. Pra ju përfshini vetëm shkresën time dhe thoni kam folur në emër të qarkut, e thot Monika hedh një gur në lum dhe ju të gjithë të mençurit shkoni ta. Që nuk kam ardhur këtu që të dëgjoj politikën tënde. Të lutem. Ti je gënjeshtari më i madh në këtë vend, tregon mua gënjeshtra. Je dënuar nga gjykata e dakt. Të lutem, lexo vendimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës siç lexove atë. Zoti Sasakja nuk ka pronë territorin e Tiranës, e kanë Kavaj, prandaj e mbledh Këshillin Bashkiak për të marrë vendim. Nëse drejtuesi. Pyetjet i bëj unë këtu. Përgjigju, lexo vendimin e Këshillit Bashkiak që ju referove. I kërkoj stafit të komisionit të administrojmë si prov vendimin e Këshillit Bashkiak që Zoti Veliaj solli këtu si prov. Ju lutem. Jo, tani, këtu. Këtu, tani. Po, jo një sekond. Çka ka materiale? Ju jap të gjitha. Jo. Diçka që unë do ta përdor gjatë gjithë seancës, ju nuk mund ta merrni. Ju lutem. Dëgjoj. Ju lutem. Do dëgjosh përgjigjen? Ju lutem. Do dëgjosh përgjigjen? Ju lutem. Se i kërkoj që të administrojnë vendimin e Këshillit Bashkiak njëkohësisht dhe praktikën e Këshillit Bashkiak për këtë vendim. Ju lutem. Jam duke u përgjigjur. Ju lutem. Më fal. Jam duke u përgjigjur. Administroni vendimin e Këshillit Bashkiak. Administroni vendimin e Këshillit Bashkiak që Zoti Veliaj përmendi. Jam duke u